Mirë jemi këtu në studio dhe sot do të flasim për sa i përket indeksit të pensioneve në mbledhjen e Institutit të Sigurimeve Shoqërore. U miratua vendimi për indeksin e të gjitha kategorive të pensioneve që mbulon Instituti i Sigurimeve Shoqërore sipas legjislacionit në fuqi. Por këtë çështje, si çdo të enjte, kemi kënaqësi të kemi të ftuar në studio ekspertën e ekonomisë Eriota Hoxha. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se u gjej. Faleminderit për ftesën. Flasim pikërisht për indeksimin e pensioneve, një për llogaritje që bëhet çdo vit, të jemi të sinqert, ku në një farë mënyre sfumon atë rritjen që bëhet tek shporta e ushqimeve dhe në një farë mënyre inflacioni është ai që përcakton se cili do të jetë indeksimi i pensioneve. Kemi vlerën këtë vit e cila ju jep një shtesë në pension atyre që marrin pensionin qytet dhe fshat, por sërish nuk duket mjaftueshëm. Ishte e domosdoshme që të bëj indeksimi pensioneve në mënyrë paralele me rritjen e menjëhershme dhe të pandalshme të çmimeve, kryesisht të produkteve të shportës, por që prekin dhe kategoritë e shtresave të cilët kanë një pamjaftueshmëri financiare për të përballuar nivelet e larta të inflacionit si pasoj e luftës Rusi-Ukrainë. Janë 767.000 pensionistë në Republikën e Shqipërisë, të cilët kanë përfituar nga skema e indeksimit të pensioneve e cila hyn në fuqi prej datës 1 tetor, pra ka efektet financiare prej datës 1 tetor, por nuk do të jetë vetëm ky indeksim, të gjithë pensionistët po të gjitha kategorive do të shoqërohen dhe një bonus në një vlerë të caktuar në muajin dhjetor. Por cilat kategori janë prekur më shumë të pensionistëve dhe sa është vlera, ta konkretizojmë me shembuj konkret që të vim sa më pranë shikuesve të emisionit. Duke qenë se ndjekin segmentin ekonomik çdo të njëjtë, është sa përfiton, cila është shtesa që shkon për një qytetar që merr pensionin qytet dhe sa është shtesa që shkon për një qytetar që merr pensionin në zonat rurale. Si faturë financiare, indeksimi në vlerën 8.6% ka vlerë minimale 1000 lekë deri në 3000 lekë të reja që përfshin këtë indeksim i cili hyn në fuqi në datën 1 tetor. Por për të gjithë zonjat dhe zotrinë që kanë dhënë një kontribut të çmuar dhe tashmë janë në pension, për ata në zonat urbane, vlera e indeksuar dhe përftuar në lek është 1500 lekë të reja. Ndërsa për zonjat dhe zotrinë të cilët jetojnë në zonat rurale, vlera e indeksuar është 700 lekë të reja. Por ka edhe disa kategori të tjera të pensioneve, siç është pensioni i invaliditetit, pensionet për arsye që nuk kanë një vlerë të caktuar apo dhe një afat të caktuar të punës, pra janë pensione sociale të cilat mbulohen nga 61 bashkitë e vendit. Edhe këtu, të gjithë qytetarët kanë përfituar një vlerë prej 700 lekë të reja. Me një shembull konkret, nëse një pensionist para indeksimit merrte vlerën 17.322 lekë, tashmë do të marri vlerën 18.542 lekë. Ndërsa, përsa i takon një pensioni në zonat rurale, para indeksimit ka që në vlerën 10.323 lekë, ndërsa pas indeksimit është në vlerën 11.323 lekë. Pra varion 1.400-1.500 në zonat urbane dhe 700-900 në zonat rurale. Është target grupi, si kurse e theksova, me një vlerë nga 1000 deri në 3000 lekë të reja. Por ajo që shihet e rëndësishme është që vlera përkon me rritjen e kostos mesatare të jetesës, por dhe me rritjen e nivelit të përgjithshëm të produkteve të shportës. A mjafton? Asnjëherë për këtë skemë të kategorisë të pensioneve për mua nuk është e mjaftueshme sepse është e pamundur që të përballohen të gjitha shpenzimet e larta të jetesës duke përfshirë dhe kostot e faturave shëndetësore. Një arsye shumë e rëndësishme që unë mendoj që duhej trajtuar së bashku me indeksimin e pensioneve përsa e takon faturave financiare dhe efekteve financiare dhe ligjore që qeveria shqiptare ka paguar, sepse për 3 muajt nga tetori deri në dhjetor janë 2.1 miliard lek faturë financiare që faturon qeveria shqiptare dhe në total duke përfshirë vitin 2023 dhe atë 2024 janë 15.1 miliard lek për numrin total të pensionistëve.
pensionistëve, por unë gjykoj që në situatën që jemi të skemës së indeksimit të pensioneve, me një popullsi që po plaket gjithnjë më shumë, me të rinj që punojnë gjithnjë e më pak në vendin e tyre dhe largohen, do të ndodhë në të ardhmen që gjithmonë dhe më shumë pjesa e pensionistëve jo vetëm që nuk do të paguajnë, nuk do të paguen ashtu si meritojnë, por do të ketë hendeqe dhe në pagesat e kontributit të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore dhe do duhet patjetër ndërhyrja e shtetit. Një gërshëtim janë dhe pensionet vullnetare private, por unë mendoj që nuk janë një zgjidhje, pasi është një detyrë, obligim dhe përgjegjësi e qeverisë shqiptare që të trajtojë dhe pensionistët në mënyrën e dur, por të mbajë dhe të rinë të motivuar dhe të mirë paguar në mënyrë që këto dy paralele të ecin drejt për drejt me njëra tjetër dhe të mos krijohen hendeqe të tilla. Për shembull, po të bëjmë një krahasim me vendet, unë e sjell shpesh krahasimin për të parë ku janë vendet e Ballkanit Perëndimor, të Evropës, çfarë i mungon Shqipërisë. Krahasojmë me të ngjashmit tan. Krahasojmë e vërtet me të ngjashmit tan. Në 30 vende që ka kryer një studim i Kombeve të Bashkuara, ka rezultuar që Shqipëria është përpara Rumanisë dhe Greqisë. Pse përmend Rumaninë dhe Greqinë dhe ku dua ta çoj logjikën e arsyetimit? Edhe pse ne kemi një vlerë të ulët në pension, kjo krahasohet edhe me kostot mesatare të jetesës. Duket se kostot mesatare të jetesës apo mungesa e një minimumi jetik na bën ne që të kjo nuk kemi ende një minimum jetik, edhe pse është një çështje shumë e diskutuar, por më shumë se sa e diskutuar duhet të jepet zgjidhje. Ne kemi një pagë minimale, nuk ka një vendim për tu, ka vetëm grupe pune apo këshilla nga ekspert vendas dhe tuaj, kryesisht Fondi Monetar Ndërkombëtar në raportin e fundit ka kërkuar në mënyrë urgjente që Shqipëria të ketë një minimum jetik ashtu sikur se vendosi dhe pagën minimale dhe që nga viti në vit apo nga muaj në muaj pagën minimale ka patur dhe një progres. Por, e vërtet. Por minimumi jetik nuk kemi parazi konkrete. Mungesa e minimumit jetik çon dhe në mungesën e krahasimit me koston mesatare të jetesës që ne dalim kaq mirë me rezultatet në krahasim me Rumaninë dhe me Greqinë. Kurse për sa i takon vendit ku mund të jeton një periudhë të hartë të gjithë pensionistët, ajo është Spanja, sepse i paguan me një vlerë mbi 2000 euro dhe me një kosto mesatare të shpenzimeve të minimumit jetik apo dhe shpenzimeve mesatare mujore pa përfshirë qira, është 500-600 euro. Pensionet tona, cila është vlera më minimale që merret sot nga pensionistët, besoj në zonat rurale? Ka dhe pensionist që marrin vetëm 10.000 lekë të reja. Për shembull, ka pensionist të pensioneve që trajtohen me pension ushtarak, që janë ish drejtues të lartë të policisë. Por sa këto janë pensionet këta qytetarë? Nuk mund të themi që ka një pension fiks, por nëse më lejon, unë mund të detajoj se çfarë po ndodh aktualisht me projekt ligjin që ka dalë nga Ministria e Mbrojtjes për të krijuar një disbalans ndërmjet policëve të prej disa vitesh në detyrë dhe atyre të rinj. Janë 1084 policë, të cilët i prek reforma e Ministrisë së Mbrojtjes, ku sipas ligjit është përcaktuar se të gjithë policët në karrierë që janë deri në moshën 55 vjeç dhe 25 vite të tyre i kanë kaluar apo shpenzuar në policinë e shtetit shqiptar, atëherë ata mund të dalin në një pension me dëshirë jo pension ushtarak, por është një pension paraprak, i parakoshëm dhe mund të përfitojnë këtë të fundit deri në daljen e moshës në pension, por nuk ka kthim mbrapa. Nëse vendosin, do të trajtohen nga momenti që vendosin deri në fund. Dhe kjo është për shembull nëse një punonjës i policisë së shtetit shqiptar paguhet 50.000 lekë të reja dhe vendos që të dali në pension para kohe, atëherë ai do të përfitojë vlerën deri në momentin apo
apo ditën e fundit të daljes në pension sipas moshës dhe konform rregullave të ligjit për pensionet në Republikën e Shqipërisë do të përfitoj 30.600 lekë dhe do ta marri çdo muaj sikurse merr dhe pagën mujore në policinë. 70% e pagës? I bie 65 deri në 75% e pagës bruto sepse për llogaritë dhe numri i viteve që kanë dhënë kontributin e tyre në policinë e shtetit shqiptar. Kjo bëhet së pari për të krijuar një mosh mesatare të re, për të krijuar dhe gjithashtu vende hapësira për djem dhe vajza të rinj që dëshirojnë të bëhen pjesë e policisë së shtetit shqiptar. Gjithashtu, mosha aktuale është 45 vite dhe me këtë reformë dhe projekt akt i cili ndodhet aktualisht në bisedat e ekspertëve për konsultim, mosha mesatare e drejtuesve dhe të gjithë punonjësve të policisë së shtetit do të ulet me 1.5 vite. Kjo bëhet, kjo është ndërmarrë edhe nga vende të ndryshme si për shembull Franca, por është ndeshur në protesta, disa kërkojnë uljen e viteve të pensionit, disa kërkojnë rritjen e viteve të pensionit dhe këto janë skema apo forma që mendoj që dhe Shqipëria duhet i uazojë. Nëse vendosim ulje apo dhe të kundërtën rritjen e pensionit, ne duhet kemi gati skemat dhe duhet kemi gati dhe njerëzit nëse janë të aftë të punojnë dhe të shprehin të përshfaqin aftësitë e tyre deri në moshën që dëshirojnë të dalin në pension, nëse përshtaten me kushtet e reja të tregut punës, nëse përshtaten me zhvillimin e teknologjisë informacionit, por edhe me të gjitha risitë që kërkojnë dekadat njëra pas tjetrës në këtë. Jo, na lejo të bëjmë në ndihmë të bëjmë një shpjegim termash. Indeksimi në vetvete nuk është një rritje në rang kombëtar e pensioneve, apo jo, kemi të bëjmë me një masë detyrueshme për të përballur me rritjen e çmimeve. Jo, nuk është një bonus apo nuk është një përfitim, apo nuk është një rritje për vit të ri. Pra, praktikisht gjithë vitet ka dy e përcaktuar shumë drejt. Është një masë që është marr drejt për drejt për të mbuluar të gjitha shpenzimet nga rritja e nivelit të përgjithshëm të çmimeve. Është një rritje të detyrueshme. Një rritje e detyrueshme sepse nëse pra ka kim brapa? Nuk besoj se ka, nuk është e përkohshme dhe nuk ka kthim mbrapa përderisa të gjitha vendet në Ballkanin Perëndimor dhe në Europë vazhdojnë që të jenë dhe të vuajnë pasojat e luftës Rusi-Ukrainë. Në kohën kur ne jemi në një situatë me presione inflacioniste, këto masa janë të domosdoshme dhe duhen bërë në mënyrë të shpeshtë dhe të menjëhershme, të paktën për kategoritë e shtresave në nevojë në mënyrë që ne të mos bijem në varfëri totale për pensionistët. 700 lekë të reja, një pensionisti në zonat rurale, unë nuk besoj se shpëtojnë nga varfëria. Asë 1500 nuk e shpëtojnë nga varfëria, prandaj realisht ulta. Duhen marrë masa të menjëhershme dhe Organizata e Kombeve të Bashkuara në një raport të postatshëm për Shqipërinë, me lejonin që ta citoj, ka theksuar që duhet një ndërhyrje e menjëhershme për të ulur varfërin duke filluar nga kategoria e pensionistëve më të vijuar me pensionet e invaliditetit dhe ata të pamundësisë. Ka renditur 8 pika ku po mundohem ti citoj sepse janë shumë të rëndësishme dhe qeveria duhet i marri pa tjetër në konsiderat. Së pari duhet të zbuten krahasimet apo vlerat e kontributit të sigurimeve shoqërore dhe të ardhurat ndaj tyre. Së dyti duhet të përdoret në mënyrë të drejtë borxhi publik. Së treti duhet të bëhet një rishpërndarje e drejtë e të ardhurave në pushtetin vendor, se shumë nga pensionet, nga kategoritë e pensioneve janë tashmë tagër i 61 bashkive, nuk janë pavarësisht se pjesa më e madhe e fondeve kalon nga qeveria qendrore, 6% e buxhetit të bashkive është në mënyrë legjitime e detyrueshme që të zbulohen, të njihen dhe të trajtohen qytetarët sipas nevojave me pensione apo me ndihmë ekonomike dhe sociale nga bashkitë e vendit. Një faktor shumë i rëndësishëm është përdorja e rezervës valutore nga Banka e Shqipërisë, rishpërndarje e drejtë të ardhurave dhe menjëhershme sipas nevojave. Pra është parë një kuadër i mirëfillt fiskal, makroekonomik që do të ndikojë kryesisht te këto kategori. Unë them shpesh referuar analizave të mia që nuk ka një zhvillim të qëndrueshëm, një zhvillim afatgjat, nëse ne nuk përmirësojmë cilësinë e jetesës dhe mirëqenien për pjesën më në nevojë të shoqërisë, që janë shtresa e mesme, ajo e ulet patjetër që
që unë mbi shtresën e mesme dhe të ulët vendos kategorinë, të gjitha kategoritë e pensionistëve, jo vetëm ata që kanë punuar dhe kanë dhënë kontribut për një periudhë të gjatë, por të gjithë ata që trajtohen veçanërisht me pensione invaliditeti, me pensione pamundësie apo me skemën e ndihmës sociale ku trajtohen nga bashkitë që citova sa më sipër. Unë kam një pyetje të fundit. Pjesë e kësaj rritje e të pensioneve apo përfitimi që pensionistët marrin për shkak të inflacionit, po ata pensionistë të cilët janë mbi 70 vjeç dhe nuk kanë pra të ardhura, profiton të kjo grup, ky target grup, sepse në dijenin time është janë diku tek 2500 pensionistë, afro 2500. Është kategoria që unë citova në fillim, që fitojnë 700 deri në 900 lekë, dhe nuk janë zonjat dhe zotrinë që kanë dhënë një kontribut duke punuar në shtetin shqiptar, por janë 2500 që ju përmendët që nuk kanë patur mundësi të punojnë dhe shteti në mënyrë legjitime e ka të detyrueshme që ti kompensoj sipas mundësive financiare që ka. Edhe kjo kategori që ju përmendët është e përfshirë në skemën e indeksimit të pensioneve së fundmi. E sa do të jetë kompensimi që do i bëhet? 700 deri në 900 lekë, kaq është përcaktuar. Vetëm kaq. Vetëm kaq. Pra praktikisht asgjë. Praktikisht nëse thjesht shkojnë drejt marketit për ta thjeshtëzuar, janë thjesht dy produkte dhe asgjë më tepër. Prandaj unë dhe përpiqem shpesh që të sjell realitetin ekonomik, por dhe duhen marr masa dhe këshilla të menjëhershme që të ketë reagime, sepse ndryshe ne do të qëndrojmë, do të merremi me disa gjëra shumë të mëdha si zhvillime në infrastrukturë që patjetër janë shumë të rëndësishme, por nëse qytetarët nuk kanë një mirë qenie dhe minimum jetik, nuk është zhvillimi që ndryshëm dhe afat gjatë ekonomisë nuk ecën në mënyrë paralele. Rjola, që nuk është në interes të qeverisë të përcaktojë një minimum jetik në këto momente që ne jemi, sepse praktikisht nëse do të kishim një minimum jetik, detyrimisht pensionet do të ishin mbi atë vlerë. E para. Ndoshta se përballon buxheti i vendit tonë? Fondet, unë e përmenda që janë të gjitha efekte financiare të buxhetit të shtetit. Por vonesa për përcaktimin e një minimumi jetik, unë mendoj që është më shumë se mos përballim nga ana e buxhetit, është strategjike, është politike, është dhe geopolitike, sepse nëse ne vendosim një minimum jetik para aderimit në Bashkimin Evropian, do të thotë që kushteve të tjera që Komisioni i Bashkimit Evropian i vendos në progres raportet çdo 6 muaj apo çdo një vit Shqipërisë, do të shtohet dhe një minimum jetik çdo vit dhe në rritje, në mënyrë që ne të përshtatemi me gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Unë e pash në një këndvështrim më të gjerë, por kohët dhe vitet e fundit, të paktën 4 vitet e fundit, qeveria shqiptare është përqendruar dhe në shpërndarjen e të ardhurave në formën e bonuseve apo dhe ndihmave financiare, pasi është përshtatur dhe me kushtet që ka kaluar vendi në ato kohë. Janë shumë arsye që nuk ka një minimum jetik, por të gjitha janë dytësore. Që ne të jemi një vend i krahasueshëm për nga minimumi jetik dhe me vendet e Ballkanit Perëndimor dhe me vendet e Europës ku aderojmë të jemi pjesë, së pari qytetarët shqiptar meritojnë që të kenë një minimum jetik të përcaktuar dhe të detyruar nga shteti shqiptar. E qartë, Rjola, të falenderojmë shumë për këtë bisedë dhe urojmë që të jetë kuptuar më së miri nga shikuesit tanë dhe sidomos nga pensionistët për të kuptuar se sa do të përfitojnë që nga data 1 tetor. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit. Faleminderit.